kohë Sicili sot ka bërë njoftimi se tashmë i ka ndërguar mostrën e radhës së kërkuar nga autoritetet serbe për të vërtetuar gjithë këtë proces sa i përket Fatonaj Rizit. Çka tutje është pyetja? Atëherë, po, unë njoha që në mëngjes në një komunikim që avokati kishte bërë, që tashmë edhe kërkesa e Serbisë për të marrë strishën e nënës është kërcuar. Sigurisht unë shikoj këtë si një kalvar i gjatë për të hapur sa më shumë probleme, për ta bërë sa më të vështirë dhe për të nxjerrë sa më shumë pengesa në këtë drejtim, me qëllim për të përcjellë dhe mesazhe. Sigurisht që shteti serb nuk duhet na çuditësi me këto veprime, nuk duhet të ndihemi të pasuar për kërkesa të një pasnjëshme dhe as nëse do të kemi ndonjë kërkesë tjetër shtetës edhe pas kësaj. Sepse dukshëm janë kërkesa për ta zvarritur dhe për të krijuar sa më shumë problem në lidhje me dërgimin e trupit. Tani, unë mendoj që qeveria e Kosovës, institucionet që janë aty ndërkombëtare, por dhe qeveria shqiptare, nuk i ka kushtuar vëmendje kësaj situate, pasi duhet kishte patur një qasje më të madhe institucionale, nuk duhet kishte lënë në duart e avokatit vetëm kjo përpjekje galopante dhe duhet falendruar dhe avokatit për gjithë të përpjekje që po bën, por do duhesh që ambasada jonë në Beograd, që ka një funksion për të mbështetur qytetarët e Shqipërisë, kudo që janë, pa dhëmë, jo të vëdëm për në Shqipëri, por kushtetuta e rëmblisë Shqipërisë e thotë qartë që Shqipëria kujdeset për gjithë qytetarët dhe për gjithë shqiptarët anën banën botër. Po, daturisht, do të donën pysnim edhe pse nuk po përfshies dhe Shqipëria në këtë rast, por fillimisht juftoj që të ndjekim bashkë deklarimin e kocit mbrëm dhe në këtu për Rubikon, dhe më pas do vazhdojmë bisedën. Po më thirë telefon, Maksimovic njoni, po më thirë po thotë tha, në ka thonë prokurori që duhet me marë këto brisim bukal, pra pështymen edhe sekretin e hundës. Thash, qërë thash të zotri Maksimovic? Thash, nëse binanën e Fatonit, a nuk i kisha në merë me pruheq, po thash, nëse binanën e Fatonit, thash, ju duheni mi atregu ku fomë nanës saj, nanës Fatonit. Mas një ore po më thirë, po më thotë nuk ka mundësi me pa. Nuk ka mundësi. Thash, pse nuk ka mundësi? Tha, une sa kuptova, tha, është në gjendit keqe kufoma, edhe është në mbyllun hermetikisht. Tha, nana, tha, nuk mundët me pa kufomen, tha, nëse e këtheni, kur e këtheni në Kosovë, atër, atje ju e hapni edhe vazhdo një matë. Thash, më kamet, une pështymen e nanës Fatonit me gjithë formën, që me qeni sigur që nana Fatonit nuk nalët, qoftë edhe për një orë, edhe unë kom ja u që u pështymen, edhe më fond kom e përfundu procesin, unë tash nuk muj me gjyks komplet me rëzu Serbin. Pra, edhe gjuam zotri Basha këtë deklaratë zotri Kocit dhe pyetja ime për ju është nëse i rrezikohet jeta zonjës apo nëse i rrezikohet zonja nga ndonjë arrestimi mundshëm nëse shkon atje, a ja apo ndonjë familjar tjetër i Fatonit? Në fakt, do të vazhdoj dhe pak aty ku e lash, sepse mora shkase dhe nga biseda e avokatit që sa po të gjova. Atëhere, do shkojmë më para në kohë dhe do dalim tek ajo që unë nuk ju kam thënë që dyshoj që Fatonin e kanë arrestuar për para se të ta ekzekutojnë. Dhe ajo që farë i ka komunikuar... Edhe njerë, Basha, të lutëm këtë pjesë, Fatonin e kanë arrestuar para se ta... Atjere, Fatonin e kanë arrestuar para se ta ekzekutojnë. E Fatonin është ekzekutuar, nuk është vrarë në përpjekje për të arrestuar. Kjo është dyshimi juaj? Po, sigurisht dyshimi im, por dyshimet të ngritura mbi analizat të bëra nga komunikimet të herë pasherëshme të strukturave serbe, por dhe nga komunikimi i fundit me avokatin. Trupi është në gjendje të dëmtuar dhe nëna nuk është gjendje të shikoj. Kjo dëmto që është dhunuar para prakisht dhe është marrë në krytje brutalisht në kundështim me çdo lloj legislacioni kombëtar dhe ndërkombëtar për të arrestuarit dhe për pengje.
Pra, kemi një torturim të fatonit për para se të ekzekutohet. Në shkryr ekzekutimi dhe pastaj është dërguar në vëndin ku ato e kanë bërë publike. Përsa i përket rrezikshmërisë avokatit, përsa i përket rrezikshmërisë nënës, po, për deri sa institucionet shqiptare në turpin e tyre, shqiptare dhe ato kërëvare nuk kanë bërë... Pra, zëtri Bosha, vetëm diçka të kthejme prapë. Ju thoni se trupi ti është ekzekutuar, por a e dini se ku është ekzekutuar trupi ti dhe pse u vendos në Loznica i trupi? Pikëresht në Loznica. Atëre, trupi ti, unë, pra, si pas dyshimeve që ngrejmë në komunikim të vazhdueshme që kanë bërë dhe palaserve, trupi ti, aje është arrestuar, diku në afërsi të kufirit dalës nga Serbia dhe Bosnjë-Hercegovinën, është marrë në pytje në ambjente speciale të shërbimeve sekrete serbe, është marrë informacioni i njevojshëm përsa ato e kanë menduar dhe arsyetuar për çfarë është kryer gjithë sulmi dhe ekzekutimi i një punojësi të policisë serbisë, dhe pasi kanë përfunduar me këto hetime, ato kanë kryer dhe ekzekutimin pasi kurse si ato nuk do të alinim të gjallë, sepse ne edhim agresivitetin e Serbisë, e strukturave dhe shërbimeve serbe. Ato rrahon një politikan të tyre, vetëm se përshkoj dhe nderoj trupat e rënë në Ushtrinë Shërimtare të Kosovës, e rranë për vdekje. Imaginoj një personi cili ato e shikojnë si një armik të jarë zakonshëm dhe ka kryer një brasje të një punojësi në dëtyrë. Kështu që këto ishin përpryshme faktikisht, por janë kresisht të palishme dhe në kundërshtim me çdo lloj legislacioni kombëtar dhe ndërkombëtar për këto situatat e tilla. E qartë, Basha, por në basë e koha të dëshmoj saksirë se që ka ndodhi, qofë në natë kritike, qofë më pas, por ajo që dimë është tashmë një proces paranesh apo një tentativë e avokatit autorizuar nga familja Arianit Kocit për të nxjerë trupin tashmë. Kolegu ju nga zëtarë Bernard Krasniqi nga Sateliti e ka quajtur aventurat e Kocit, ndërkohë vullnetin e kemi tashmë në lindë drejt për drejt si që bëjmë të ditur edhe më herët, dhe dua që të kalej pak të vullneti për të parë në basë edhe arsyet pse e cilësoj si të tilë, pse e quan si aventur vullneti krejt të base rukëtim të Kocit atje. Jo, e ka pa intervjisën të Rubikoni, pram, krejt intervjisën, dhe mu nuk përqej që në një pjesë e intervjisës Araniti, avokatin shkaj dhe umur ma shumë, se shkaj ka ndodha ti, si da ka qenë eksperienca ati, se si e ka pa aja ta, përmendoj që na e kemi kohën shumë pesk, për me identifiku një trupi cili ndodhët në një arkival, edhe na e dim shumë mirë procedurën edhe mjekësore se sa kujë në vitët që ajë trupë. Qka është me rëndësi? Të na në Kosovë, se dhe familja, nuk është me rëndësi ato a përpusën ADN-ja, a përpusën gështrejnët, apo që shështë. Njerësit në Kosovë, për shkak që është shumë interesimi i madhë, njerësit në Kosovë janë të interesu me e pa që dhe familja me pa, ku fogën. Na e dim që sa ma shumë që shkojmë kohë, sa ma shumë që kalion kohë, nga pjesa kur a i kthejet në Kosovë, trupi tina mund më deformu edhe mund më bëhe pa mundur që më identifiku. Tashtë, me asa kuptova unë e bramë intervjistën, na nuk kena shumë kohë për me mujtë me arritë dherit e këpjes. Edhe shijet qartë që Serbia është interesu me sa ma shumë e zgjatë kjo procedurë, sa ma shumë e shku kohë, trupi sa ma shumë e deformu, ata pasaj me në akthyën edhe një kufon, me të sirën mund me thonë që përputën shenet e ADN-s, por identifikimi që është kërkojnë familja edhe që është kërkojnë më sarojmë. Rasti i fatën Ajrizit është një për rastive që mas shumë të viteve të funit ka pasur teori konspirative. Vullna, do të ndalësha këtu vetëm pak, pasi që ma kryove mundësin me ledzu një përgjigje të Institutit të Mjekësis Ligjore në Prishtin, si pas të cilve provat gjetjet mjekjo ligjore në rastet të dekompozimit kufomor zbejen jarë zakone shumë. Në rastet kër shkoku i vdekjes është konstatuar në regjion e indeve të buta, proceset e dekompozimit kufomor ndikojnë jarë zakone shumë në zbejen, apo dhe shkatrimin e gjetjeve mjeko-ligjore. Kurse në rastet tjera, kur gjetjet mjeko-ligjore janë konstatuar në sistemin skeletor, proceset e dekompozimit kufomor nuk ndikojnë në gjetjet mjeko-ligjore, respektivisht provën gjetjen mjeko-ligjore, mbi bazën e së cilës është konstatuar shkaku i vdekjes. Pra, paka shumë pothuhet ajo të cilën ju aludoni, kërkojnë që të filloj dekompozimi i kufomës edhe autoritetet serbe.
Kërë, kërana dhe Johona, na ju duhete shumë të vedeshëm se çfarë teori konspirative ekzistojnë për rastin e Fatonit. Shumica e njerëzve në TikTok, në rrjetet sociale, hala nuk besojnë që është Fatoni i vrarë. Apo kupton? Për këtë arsye, kur ekziston diçka sasi e madhe konspiracioneve, është e nevojshme që me u pa gjendja fizike ose me u identifikuar përmes fytyrës. Janë me qindra mira video ku analizojnë pjesën e Fatonit e fytyrës, a është ai, a është mjekra atina, a është flokët e tina, a është e këmisha e një personit që përshjet me një foto tjetër. Do në thënë, unë mendoj që të e pasë rëbija që të farë interesi, që është që ka qëmi madhe, që ka teori konspirative që unë e dyshoj edhe që vinë prej Serbisë, se Serbisë interesojnë e pasë si dyshime sa ma shumë, që me u të kriju një farcisi miti për edhe për Fatonin dhe për atë që ka ndodhë. Kur kish konspiracione shumë, kur ki mite, ti të vërtetën tani qysh dush e thuti. Po, qëndrimet e Ministrës së Drejtësisë në Kosovë, i ke parë vullnet? A hinë edhe ato në vazhdën e konspiracioneve? Po, dhe tashti, ajo ka qudhën qatë drejtim. Tashti, ti më nëshme ka një person që delë TikTok edhe më nëshme përhap një teoritë konspirativi, jo okej. A më kur jemi njësë e drecis, kur një qashti ushtu vazhdu ongojnë që do në anglisht në një titë në kohë, ti nuk më nëshme i fry që asaj teoritëve konspirative me thonë se nashta Fatoni pas ka pas lidhje me Serbi, e për me Serbi sa ta e ka në fru garancije, ma sa ne atje ka ndodhë na i tradhëti. Sepse ti, kur delë se ti je ministrë të prezentar një shtetë të Kosovës, por qa dy detaje një lidhe me stishën gojës dhe të hundës. Unë e lezova një kërkim të shpejt në internet, analiza e atë nësë merë kohë dhe rinë 3 ditë. Do në thënë, nëse na e kena të pa qartë, a u marë vetëm analiza nga nana, apo e kanë marë u planu për institucioneve stisha. Në tënë, qëfar sigurije u vendosë në qëtëfar masën që është vendosë? Kush për dërgën ato atje? Kush në garantën e veqë qajo, atë nëja nuk mund të manipulu? Kush është garantusi që ti procesit që ka me dalë që të analiza? A putën, është ideja që me dërgu, mësë me dërgu nanën, sepse dëgjova kosin, i cili tha që shumica ka refuzu që me dërgu nanën e Fatonit atje, tashtin është dashtë avokatin me qenë se ka mërë edhe në njërë vullnetare këtë farë pune, me nga ka zupak ma shumë, se mërë e patat pa qartë, nuk i dija është e qartë, në është ta mërë me vetë edhe jo avokatin. Kemi provuar, por është i pa qasë shumë. Po, a u pranu stisha për autoriteteve serbe, apo vetëm këtë e ka mërë adënën asistishtë për nënës, se a i theke që jam rrugës për Skënderaj. Dë më thunë, unë kam problemin me disa avokat që në përmërë një punë... Vullnet, vullnet, një strisho e bërë nga një avokat, po a ludon. Jo, unë kam një problem kër një avokat e merë një punë shumë në vullnetare, është interesimi jashtë zakonshëm e njerëzve, me miliona njerëz, miliona shikimi janë vitit e tina, që i të shme qenë pak ma i përgjet shumë, e ma ta mu deklaru për rastin, jo eksperienca jote me rastin, se ajo ka ma vonë, më nëshme me pëtu nëjë liber, ose nëjë dërshkrim, që se që ka ndodhë. Në basë është njësur për diku, sepse është i pa qasë shumë, tash më s'ka zvalj, koci, po e provej dhe këto momente, por tash me ka të fiku telefonin. E kam të rubikoni, kej që ka të shmi samë. Do të thonë, une, që pëtu me kalëzu për me sisojnë, është që kjo është proces që ashtë ndjeshëm, sa që përshetallën e një vetë, une këmë kërku angazhimin e shtetit. Na për dina që shteti ju nuk më të me shku atë e zërtarirë, se nuk ta një e shtetin atë e Serbia, a mo, kur del ministri punëve të brendshme, kur nukon Fatoni në rati, edhe ka thonë që na kena në nëzonë për 2-3 dit, a për 2-3 ora, që ka qenë ideja, a përputën, të Fatoni, edhe si i gjallë, edhe si i vdekur, është përgjithsi e institucioneve të shtetit. Shteti e ka posa ta në burgë, a i ka ikë për i burgët, dhe nëhen i ka ikë për i përgjithsi së shtetit. Shteti ka thonë që ka me nëzonë shumë shpejt, shteti shumë shpejt duhet me thonë edhe disa përgjithsise me identifiku. Ti a ju kujtohet kër Ministria punëve të jashme ka dalë edhe i ka dhonë rezultatet e Serbisë si përfundimtare. Dëmënë, Ministria punëve johën e jashme ka dalë në deklarat, ka thonë që shenjat po përputhen. Tash, e këna kemi pas që deklarat edhe kemi pas... Shfar ndodhën me këtë deklarat, vullnet, sepse si kur u shdukë nga faqja dhe. O, dhe, nuk e di dhe, apo këtën, tash në akirë prikurë... A kena mardhani në mira me Serbin, a mune në Serbis me kërku, qështë në erë që a e farë e-mail ose që të dhanat për mesilit institucion,
A po kuptan, na kena unë një punë e cilë e pranohet prej Serbisë, sepse Serbia si jurisdiksion 1244 e njëth, dhe më thënë, pëse s'po përdoret unë mikë, po pëse përdoret e u leksi. Ta shti, kjo person s'ka lidhje se kjo po konsiderohet i vdekur, nuk ka lidhje se që ka bëhë kjo maherët. Ta shti, nga kemi të bëjmë me fatin e një njeriu, që është vranë në një shtetë të huaj, që familja edhe përshka këtë famës e ti edhe populli e meriton një të vërtet sa më të shpejt dhe sa më shumë të argumentushme. A mëni me paramenu se qëfar të ri konspirative kanë me shpërthy gjatë krejtë kohës nëse nuk kanë me mujtë me identifiku fityra e tonit. Por, a me ndonë se duhet i për dërheqe për qasjen që është bërë komplet këti rasti deri më tash dhe nga kush duhet i për në to? Nëse. Paj, valoj, me dojtë i ministria me thonë që une di që Serbia përna i merë njëzën nga burgu, përna i përdorë, edhe ditë në kohë mësë me shkarku kërkën, e mësë me jëmë dërheqe, une me ndojtë që këtirate janë shumë të rezikshme për sistemi ndërëcisë. Unë si gazetarë që tash për momentin nuk kam besim absolutisht në stu institucione. Sepse kur delë mu një ministre dhe më thëtë që dikush nga një shtetë armik pas ka qatë shumë fuqi në burgje tona sa mune me nga përdorë të burgosri tonë të rëzekë shumë si jo për interesat e tyne, më falë që të dikush dhe të më shkupi shpiz, që të një zingjirë dikush një shpion që thonë popve është të mrena, ta shaj shpioni, ja ti ke dështu se që shë ke identifiku nëse pedin, që shë pedin, pedin si teori apo pedin si praktik si një person që është mrenda. E qartë, me drejtë griten gjitha këto, po? Po, nuk është këllon të hyri në teorin e drejtsis. Kjo është përsan shumë praktik. Kje ke shkru statusi në kohën kur fatoni ka qenë në arati. Në më thënë, ose masi e ka bërë krimi në Serbi. Shka, si përfundim, në menoj që avokatin që tratë, po dhe shtetit s'ka më ju falë shishtnia, se unë i pisho komentet, shumë njës, janë të indinju me mënyrën që shka vendos me injuru një qashtje që shumica është u marrë me ta. Dhe të provën dhe është ta pak. Jo, në asë njërë, vëllet, jetë super detajist, kam të në dhe njerë tjetër në gjitha analizat që bëndë, dhe naturisht, këtu na delë në pa dhe një detaj tjetër, dhe duat kalje pak tek Basha për të analizuar në base këtë mostrën, që ta me të drejtë, vëllneti, ne nuk kemi të sigur nëse një gjithë të tilë du të apranoj Serbia, dhe në anën tjetër, nga përvoja përdishme sa e vlefshme, është një mostrë cila qëndronë me orë të tëra jashtë ambienteve të laboratorit. Dëgjova me shumë kuriozitet gazetarin e nderuar dhe ngriti disa pikëpyetje të qëndrueshme. Edhe një nga ato është edhe strisha e cila është marrë nga avokati dhe unë mendoj ashtu siç e thash edhe në fillim të bisedës që në kalvarin e gjatë të problematikave që do hapi shteti serb në drejtim të kthimit të kufomës së fatonit në Kosovë, do jetë edhe kjo, pasi ka një protokoll për marrjen e strishave dhe ka element sigurie që duhet të mbahen për ta marrë dhe për ta dërguar. Dhe unë mendoj që shpresojmë shumë që mos t'jetë shumë, por në problematikat e vazhdueshme është e vështirë që ata ta pranojnë ty strishën në të lloj kushtesh, kur ne nuk e dim se ku është avokati, imagjino strukturat serbe të cilat nuk do ta pranojnë sepse do ta marrin si të marrë në kushte jo të përshtatshme. Kështu që është e vështirë që të ta pranoj apo që të zgjidhet në këtë moment në të lloj forme. Pa ndërhyrjen e institucioneve, pa ndërhyrjen e shtetit shqiptar, i cili i ka patur mundësitë dhe kapacitetet për ta bërë një ndërhyrje të tillë që në fillimet e kësaj ngjarje, dhe besoj që po t'ishte angazhuar totalisht... Por, Zotri Basha, besoj për t'u angazhuar Shqipëria, kërkesat duhet vinë nga Kosova, me mërmendja, dhe nuk ka ardhur një kërkesë të tillë. Po, sigurisht që duhet shkoj nga Kosova, sepse Kosova është shtetas kosovare, por në kushtet kur Kosova dhe Serbia... Në të ndërysh Shqipëria për një personi cili ka pasaport kosovare dhe në shtërsi kosovare? Tani, ne dim se si funksionojnë edhe shtetet... Prasim për një person që nuk është pjesë një diasporë shqiptare, është një person që ka shtetin e ti, pasaportin e ti, edhe gjithçka institucionet e ti. Kosova ka ambasadë në Serbi. E ka zyrën ndërlidhëse. Ka për ambasadë. Atëherë, Shqipëria është shtetë garantorë dhe ambasada shqiptare në Beograd përfajson dhe duhet përfajsoj shtetasit e Kosovës për çdo lloj problematike.
Për arsye se marrëdhëniet mes Kosovës dhe Serbisë janë ato që ne i dimë dhe institucionet e qeverisë Kosovës dhe asaj serbe nuk i kanë marrëdhëniet për të kryer këto lloj shërbimi. Kështu që ambasada jonë dhe qeveria shqiptare ne jemi bashkëpunim dhe me institucionet ndërkombëtare që operojnë dhe veprojnë me Kosovë, duhet ishin marrë më herët me qëllim që mos zgjatej dhe mos shkonin drejt në këtë pikë. Si duket kemi edhe një koment nga Vullneti, i cili me pa dërim për e prej fjallën? Po, unë mendoj që Shqipëria ka vepruar shumë mirë që nuk është përfshirë në këtë rast, për një arsye të vetme. Mos harojmë, zyrtarisht, Serbia konsideron këtë rast sulm terrorist, edhe konsideron Fatonin si një terrorist. Do më thënë, inkuadrimi Shqipëris në njësi rasti, pa ndër një kërkes zyrtare për Kosovës, kishme në kuptu edhe kishme ndryshu pak edhe narrative në me bo edhe sepse më sarojmë në Serbi, që është përparaqitet në medjat, se shumicën e medjave në Serbi janë pro Vučićit, edhe janë pro narrative së partijës e ti në pushtet, edhe ligjore, me një shtet që i përdor krejt mënyrat jo ligjore në një rast, ti duke i luftu që shme thonë me mëllit erës, nuk, aj, qa mëllit e bo Serbia, ta është i mëllit me thonë, o, nuk ka nërë analizat mirë, nuk po mundja me bo. Prolongojnë që prasin, po. Tani Vasandej thot, jo dhëtë një procedur shumë e komplikume, ta shpika janë një procedur të komplikume. A u putan, që i vjen që nëse na nuk kemi një veprim urgent, për shkak unë pëthamë, nuk është fatora e rizi një, vetëm një person që është ka vdekë dyko në një avion dhe ta shka mbetë në një trup. Kemi të bëjmë në një personi cili nga ka ikë, ma kërkush ma shumë sa Kosova, zëtë me pa një interesume, me marë me këshyrë që atë trup ashtë i Fatonit, që me mujta me pas një jetim, dhe qysh ka ikë edhe qysh me qëfar vjeti për fundaj a i në Serbi. Rrena Hadžiu dhëtë me nga dhe logari, ne edhe me nga kalëzu, qysh, kush ke qaj Serbi. Kush ndimoj ati? Kërën Fatonin e nga përdarin atje. Më duket se dje Ministra Drejtësisë ka folur për një telefonat që Ajrizi e kështë e marë gjatë kohës sa ishte në sprekornic para ratisjes. Urojmë që të zbardit që ka gjithë kjo, gjithë kjo proces, por me të drejtë... Ashtë Ministra Johonë nuk është gazetare që mi ka zuve të një detaje, apo këtër? Tak, të duaj më shumë informacione, po. Kërani një intervjis, ajo nuk është gazetare. E qartë, me drejt ngritë gjitha këto pikpytje dhe dilema në gjithë këtë proces, ka është mjegullt. Jemi krejtë në fund, bashkë atë njerë një komend në për cilë, sepse pashë patë një shkputje drogëll? Po, patë një shkputje din të mirë. Tani, unë i qëndroj kësaj që shtetë shqiptarë duhet ishe futur në të problematikë, pasi pavarësisht se Serbia e konsideron si terrorist veprimin e Fatonit, sot kemi një trup të ti dhe trupi ti duhet kthehet konform gjithë rregullave në shtetin e ti. Por nuk krijon asnjë precedent nëse Shqipëria me kërkesë të Kosovës mund të ishte futur dhe mund të ishte ndërmjet për të marrë trupin sa më parë, por i bënte vetëm mirë kësaj. Pra, ajo në përndryshe si tha dhe gazetari nderuar, nuk e mendoj problem, por e mendoja si zgjidhje. Për çfarë duam marrëdhënie të kryeministrit Shqipërisë me kryeministrin Vučić, ka ishtë mira, po ja pra për të na zgjidhur këto lloj situatash dhe për mos të agravuar problemin më shumë. Të presim ty bashkë ta drejtosh këtë pyetje te qeveria shqiptare dhe më pas ta marrim një përgjigje, nëse me që fizikisht më afër atje. I falenderojmë të dy. I falenderojmë të dy mysafirëve që i kishim në këtë pjesë të emisionit, zotri Faik Basha, gjithashtu edhe Vullnet Krasniqi, kolegun tonë, shpresojmë të kemi bashkë në studio së shpejti. Faleminderit shumë Vullnetit nga sateliti dhe bashkës si çdo herë për gjithë analizat e ti, ndërkohë ne këtu edhe në fakt po japim fund edicionit të sotëm të Kosova Today. Para mbylljes ju kujtojmë që sonte me fillim nga ora 19 ju pret fulumtimi i radhës nga Kiks Kosova, si i shkeli Komuna e Prishtinës të gjitha procedurat për ta dhënë në shfrytëzim tulltorën, vllai i cilës antarët të LDK-s morin shfrytëzim tulltorën pas një cent kompenzim, kush po kërkon që kjo kontratë hetohet nga prokuroria dhe si ndodhi që përparim Rama të mos i bëje sap 35.000 euro të cilat i dha mikut të tij në vitin 2023. A u shpërfillën të gjitha procedurat ligjore në marrëveshje